Luis Eli ka biseduar me teatrifonin dhe ai ka treguar. Nuk dua me treguar çfarë lloj sëmundje ka dhe kjo është e drejta ime. Ja ka treguar vetëm Kiara sepse nuk donte që ajo ta kishte marr vesh pasi ishin lidhur bashk. Pra, nëse ajo do ta merrte vesh, nëse do të lidheshin të dy bashk dhe më vonë mund të ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Rishfaqej në jetën e Luizit një sëmundje e tillë nuk do dëshironte që ajo ta braktiste apo ta merrte Kiarën në thonjza, sikur ai e ka manipuluar dhe nuk ja ka treguar situatën që në fillim. Prandaj e ka dashur që t'ja paraprishë në fillim për t'i treguar Kiarës që unë nëse do ta kem këtë sëmundje, ti a do t'jesh me mua për emër shirës apo sepse vërtet më do dhe mund të marrësh përsipër edhe rrezikun nëse do të më humbisje. Kjo ka qenë e vetmja arsye që unë ja kam thënë asaj dhe jo të gjithë banorëve, por duket se gjërat nga produksioni nuk janë aq dashamirëse kundrejt çifti të ri që do krijohej, por që tashmë nuk ka më mundësi të krijohet.